Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Stelina më e lumtur se kurrë, ja çfarë ndodhi. Stelina është një ndër vajzat më të diskutuara që emisioni i dashurisë ka pasur ndonjëherë. Edhe pas ndarjes së saj nga Kejsi, diskutimet për të nuk kanë ndaluar, përkundrazi shtohen edhe më shumë duke ndjekur çdo hap të sajin. Së fundmi, Stelinën e kemi parë shumë të lumtur në postimet e saj të fundit në Instagram, duke e hedhur plotësisht pas krahëve dramën e kaluar me Kejsin. Ajo duket se ka vijuar jetën e saj duke u fokusuar tek puna, reklamat dhe sponsorizimet. Me sa duket është vajza që po di ta shfrytëzojë më mirë famën e fituar.